Allahu fillon në Kur'an dhe përmend se Allahu khaliku kullu shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allahu është krijuesi i cili ka kriju dhe ka jaratis çdo gjë që ka shësyne. Qendra seni më i vogël deri më e madhe, krejt janë çka Allahu i ka kriju. Dhe është garantuesi çdo gjëje. Prej këtij ajeti na bëhet të qartë çka shësyne. Qoftë e vogël, e madhe, me ngjyra, pa ngjyra, gjigante, e imt, e dukshme, e padukshme, çka ka në qiell dhe në tokë, krejt janë të krijuar nga ana e Allahut xhaleshan wa xhalla xhalalu. Më pastaj me një ajet tjetër thot: "Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyam, thumma wa kana 'arshuhu 'ala al-ma." Allahu është ai i cili ka krijuar qiell dhe tokat mrena 6 ditëve. Wa kana 'arshuhu 'ala al-ma, ndërsa arshi Allahut fronti ishte mbi ujë. Pastaj përmen Imam Mahmeti, një djetar, në libre ti, ku i ka përmledh hadithet e Resulullajt, alejsatu selam, thot se një sahabi, Ebu Rrezej, e ka pyt Muhammedin, alejsatu selam, oj, dërguri Allahut, ku qëndron të zoti, para se ti krijoj qejt dhe tokën? E i dërguri Allahut u përgjysta, a i qëndron të me një zbrastin, si për ti ishte, apsire pa fund dhe poshtë ti ishte po apsire pa fund. Më pas, a i krijoi arshin e ti mbi uj. Dhe gjo, që ka folet për Allahun, nuk i perceptojnë truni njëre. Ma në men, që ka t'jo shenë shkon menja për Allahun, Allah është këtë dryshë për jasaj. Nuk përgjësohet, nuk bëtë shenë, nuk krasohet, nuk i gjënë Allahut asti senë. Vahua Semil Besir, aja është dëgjuës dhe shikon, asë një sen nuk i përgjanë Allah, asë nga dituria, asë nga fuqia, asë nga kodreti, asë nga rameti, asë nga qenia vetë, Allah është nuk krasot me njerëzit, sa hajë cili krasot në krejesa dhe njerëzit del nga feja. E qartë, Allah është krijuës i gjdo sendi. Në një hadith tjetër, transmetoni Muhamedi, edhe Ebu Daudi, thot një sahabi, Ubejd ibn Samit, oj dërguri Allahut, se i pejgamberi Allahut ka thonë, sendi i parë që Allahu ka kriju ishte pena, lapsi. E ai urdhëroi lapsit dhe i tha, shkruaj o laps. E në atë qast, pena apo lapsi ka shkrujt çdo gjë që ka me ekzistu deri në ditën e kiametit. Lapsi ka shkru çdo sen, e ka diktu çdo sen që ka Allahu nga dija ti, i ka thonë që ka gjithet me një plak që quat Lauhul Mahfuz. Aty është dosja registru me çdo sendin. Çdo sen i ka thonë lapsi shkruaj. Çdo sen që ka me shkrujt, prej tash, derin kja me që ka me ndonë shkruaj. Musë lesen pa shkrujt. Edhe kreta që inqizume, e vitindume, të ja plaka që quat Lauhul Mahfuz. Pastaj kjo zbret në qilën e dunjohës, për një vjetë i për dosja, edhe zbret në natën e kadrit. Prej natës kadrit. Teri vitën që ka morë natën e kadrit, qdo se në shkujtum, kush ka me linë, kush ka me vdikë, kush dhe sëmurët, kush dhe shëndoshët, kush dhe të bati pasët, kush ka më kënë fukara, sa pik shivi kamera, kush ka me shku në haqë, kush ka me shku në numre, kush ka me qeni mërzitur, kush ka me qeni pikluar dhe i lumtur, çdo sen është regjistrume. Pastaj melaçet, ka dy lloj melaçe gjatë ditës 24 orë, ndrohen me ndrime me smena. Ata që spresin nga mëngjes, nga namazi sabajt ri, deri te namazi kindijës. Edhe këtë që ka shef, e shkruajnë dhe regjistrojnë. Pastaj shkruajnë, vinë melaçe tjera nga i kindija, deri në sabah. Edhe asë një sen nuk me të shkrujt. Evident, a nuk i ik asë një sen. Djetarët musliman kanë mendimet të ndryshme bisendin e pa që ka kryuar Allah. Ka debatet e djetarët. Cëta sendi parë Allah i ka kryu në këtë univers?
Shumica kanë mendimin se arshi Allah. Arshi është fronti Allah. Nuk menohet qka është. Arshi thuhet në gjuhën arabishtë qka është front. E Allah qëndron mbi arsh. Kjo së një parë. Shumica djetarë kanë mendimin se gjë e parë që ka kriju Allah në arshi. Disa tjerë e ndojnë mendimin se lapsi është gjë e parë që ka kriju. Se cilë për tyre duku u bazuar dhe u mbështet mbi faktët dhe argumentet qka i posedoj. Po, shumica djetarë mendojnë se sendi i parë që ka kriju Allah është arshi. Duku e bazuar në hadithin e pejgamberit, Allahu e ka shkruar fatin në fakën e të gjithë krijesave. 50.000 vjetë para se mi kriju. Para se mi kriju tokën, ka shkrujt 50.000 vjetë që ka me ndonë tokë. Para se mi kriju qilën, 50.000 vjetë. Para se mi kriju muaj, tyje, vlate, babalartë, gjyqse, se stërgjyqet, e insektët, e kafshët, e melachët, e gjinnët, e gjdo sen, 50.000 vjetë e ka bo regjistrimin, pas të i ka sjellë në dunja. Atë ku arshi i ti ndodhej mbi uaj. Në atë ku arshi, frondi Allahut, ka qenë mbi uaj, që të banë me dije, arshi ka na për para kitë krijesave. Kjo është një ndër argumenteve që e mbojnë. Pra duke qartë që Allah fillimisht që ka kriju arshin e ti, e më pastaj ka kriju lapsin. Pas tyre në krijuar, pas tyre kanë pasu krijimi qijeve dhe tokës. Pastaj Allah ka kriju qijeve dhe tokën, pra ndoj kur thuhet që pejnë është sendi i parë, që ka kriju Allahu, nënkuptojmë që e ka kriju sendin e parë në tokë, dërsa në qijeve arshin për para lapsin. Këtë e vërteton edhe hadithi imam Buhariu, nga një sahabi i cili ka imen Umran ibn Husein, i cili thot se një dit për nga mirë Allahot i erën disa delegacion nga Jemeni. Edhe për nga mirë Allahot i pyti, pasha këtë një ardhë, ta këtë ardhë të interesuim për diturin e fejes dhe zanafilën e krijimit. Shka ka kriju Allah i sefte? Shka i ka në qitë nga kjo dënjoja? E për nga mirë e përmeni, ndër të tha e ka kriju qie dhe tokët më në 6 dhe që ka me styre, ndërsa arshi Allah të ishte për para. Që ta bërë me dije se arshi është për para. Pastaj, pasi Allah ka kriju arshin, pastaj ka kriju lapsin, i ka urdhru që qënuat të që kjo plaka që quat Lauhul Mahfudh, edhe ka me egzistu të rinë ditën e kiametit gjdo sen, vetëm se do të zbatohet. Kjo adishka, kjo ndohet, dunja shka të ndohet. Ashtë sikur se një CD, e cilë është regjistruar me program rejna. Ti vetëm e shlon edhe shikon. Edhe kjo në dynjo, kjo është njëtja. Ashtë regjistruar kjo. Këtë që kjo, që këtë takim i imi, mes juve, ashtë regjistrume. O dhe se të dashëm. Kre, kjo vetëm se bati, vetëm të regota e CD-ja. Bile. Besoj që juve ju ndodhë her pasere, duke ndet edhe thu, o hoqë, ose o filanë. Abe që kjo skenë, që kjo panoramë, që kjo që tash që jam të po, sikur se kam po merë, e kam shiku merë, ju ka ndolli u edhe një, ma me mene si se pri u e ka, njëra, po dyra, po trera, ose duesh ma shumë, e ka, a? Kjo qëtë në gjuhën e këtyve qkencëve deja vu, i thurë, për sëritje, në gjuhën në atë parametrat fetare, së visa ka basë, thuhet se, që ta që ka ti peshetash, edhe thu, e kam po be merë, memorien ti me mdukët kjo e njëshëm, sukur se dyrë për mdukët njëtë njërë, situata, shia, mua beti, koha krej. Thuat se shpirti njeri jut ka po të ajinqizimi qka është e regjistruar qdo sen. E ka po diqka, nga syni që ka po, qa jashtë. Jo që ka po krej, për shemëll. Po thojmi kince, jetojmi na 6 vite. Pra ty 6 vite, që të skejnë e ka po. A ne dukët e njofshme. Allah e lem, Allah e di masmit e mirë, po thuët se kjo. Më pastaj krijesat tjera, makhlukat e tjera, lidhën me krijesat që kanë pasu mas arshit dhe lapsit, ka shumë hadithet Resulullaj, që e transmiton e imam muslimi nga Hazreti Aisha radiallahu anha, thot një dit i dërguri Allahot më kapi për dore, grune vete ka kap, dhe i ka thonë, Allah ka kriju dhevin ditën e shtunë. Monument, ditë që ka kriju Allahu Gjeleshanu. Thonë kapi përdore, Hazreti Aisha, të pengamerin kapi përdore, në tha, dijoj Aisha, Allah ka kriju dhejun, ditën e shtunë. I ka kriju malet, ditën e djelë. E ka kriju pëmët, frytët, ditën e hanë.
e ka kriju të ligën të keqen me kruin të martën, që thujme të natë ditën e martë nuk banë më la, ditën e martë zbanë me prej të thojtë. Oshë e vërtet se ditën e martë e ka kriju pa përqyshmen, diçka shka është e ligë, ama nuk kupton se që qarkullon e ideja se zbanë më la ditën e martë. Kër e i pa postër, mindjër të të më la, nuk është pinë me zvarinë. A, po supozojmë ditën e martë i pa pastër. E qka? Menej pa ula, e mu t'i kjacija, e mu t'i kësabau, gabim është kjo. Gabim është. Ditën e martë e pas a kryu pa përqyshmen të ligën. E ka kryu dritën, nurin, ditën e mërkur. I ka kryu kafshët, ditën e ejte, dhe ka kryu babën tonë, Ademin a.s. ditën e premte, ditën e gjuma, në kohën e fundit. Në kone fundit e ditës e gjuma. Pra krejsa e fundit që pasa kryu Allahu, e pikrish kana njëre. Tu qëndron tash qëndrimi aty e islamit, ndaj aty e teorisë që është evolucionit, është i qarë. Sa ata thojnë se njëriju ka ndryshua nga dalë nga dalë, shkallë pas shalë ka ndryshu, prej majmunet edhe u ka ba. Jo, këtë argument ose Allahu s'ka kryu ashtu e evolucionit, e demantonë shëriatja pa feja jonë. Andaj njëri është kërru ditën e fundit të javës dhe orën e fundit të ditës e gjumon. Se dita e gjumon është dita e fundit. Të nash dita e dilë se dajna në shtetet e krishterve. Ata e kanë ditët e dilë ditën e fundit. Jehudet e kanë ditën e shtun dhe sa muslimant e kanë ditën e gjumon. Andaj ditë e gjumon është dita e javës e fundit. Para kërimit e njëri të Allah i ka kërju me laqët edhe ka përmim Kuran. Të kedus se ma uati e jetë fëtërna min thaukihin o lë melaike të jusabihune bi hamdi rabbihim o e stëgfirune limen fil ard. Thëtë Allahu Gjereshanu qijit për pak gati sa nuk u qashin nga lërë. Pse? Melache ka shumë qijit, më nëmen, qijit ka shumë melache. Sa që ditit për nga mirë Allah ku ka dol imam, si ku që talu me imam dhe këthina ka gjemotin, o gjemot dhe të një sotët. Afroni me zvete, afro dashnia, ngrocia, rahmeti, largoni uretjen. E një ditë për nga mirë, afronu, sikur që afron me laqet në qilë. Thot, nuk ka qilë, një plan, vetëm se ka me laqet që rrën kjamë. Kjamë që rrimi na, rrimi në kjamë në përformje. Ka me laqet pikur Allah i ka kryu i aratis, që shtu rrën, desat vdekë. Ka me laqe që rrinë ruku, pikur e ka kryo Allah u desa të vdekje. Ka që rrinë sejtë. Nuk ka ven një plan, vetëm si ka me laqe qilë. Ka familë, rënkon qili edhe me rënton më dridhë më rinku. Se nuk ka ven që me laqet, qka? E madhrojnë Allah unë gjereshtonë. Bili ka thonë, a nuk për drejtoni së më që drejtoni me laqet. A së vjen turp me ne, njën e atje, njën i këtu. Ha? Ka njerë une, edhin njerë vjen, shot gjemotin, nuk e dritonë sahabën, janë lakë me larkë. A nëse marë dikush i ujë atje, nëse kalon dhe një tjerë që nuk janë musliman. Edhe nëse hedhë që i kimi ka nathat, ku, to pas kanë uretje, mërë është një me zveti, i salak. Këtë shofin avër, në ngrohë, janë me qitën, lakmojnë tjerë, që satë avër, satë ngrohë me zveti. Andaj, afrimi sahabë, simbolizon ngrohje, a solidaritet. Jo urejtje dhe mdhëm. Andaj Allah ka thënë Kuran, qili për pak, u konë duke qa, në presipër, nga numri me laqeve që lavdrojnë dhe falendrojnë Allahun dhe kërkojnë stikfar për atë njerët që ka e në tukë. Me laqët, për neve që ka e në tukë, njerët, gjinët, hajvan, bajka një stikfar. Dërse në hadith tjetër të për nga meri, me laqët janë kryuar nga drita, gjinët janë kryuar nga zjari, kërsa Ademi është kryu nga e që ka va përshkujta në Kuran, nga loqe. Pra, nga radhët, kryimi gjindhe, pasod minje mas me loqeve. Andaj Allah ka thënë Kuran, wa khala kalgje në min mërë gjind min nërë, me i këna kryuar gjindët prej flakës të zjarët. Gjind, nga ja maja e flakës, jo nda zjarët, nga maja e flakës, janë kryuar gjindët, se gjindët janë një botë e krejsave. Gjindët dhe njerëzit, Allahu i ka kryu për me njoft Allahu në gjëreshanë. Andaj, fakti se gjinët janë kryuar nga zjarë e pranon dhe shejtani. Argument se gjinët janë kryuar nga zjarëmi, vetë shejtani ka bëjë ispak me gojë.
Kur i ka thënë Allahu, o iblis, pse be nuk i rodhe sejtë Ademit, a pse krejt i ka ndërë sejtë, vetëm ti u bënë e mendje madhë. Edhe nuk i rodhe, Ademi shka është argumentu iblisi, ka thënë, khalak të një minar, mu më ke kryuar nga zjarëmi, e ata nga loci, unë e mira, argument vetë ka pranu shetani se, kjo është i kryuar nga zjarëmi edhe gjinën. A nuk i di ngrati se, a i ka desh me të regu me arsyje, a, me inteligencë, zjarë është më i mirë se dhejo. Edhe me logik, edhe me parametrat e logikës, dhejo është më i mirë se zjarë. Pse? Po shpia ndreqet për dhejo, ura ndreqet për dhejo, asfalti, këto që kanë infrastrukturat, janë këtë për dhejo, gjamia për dhejo, zjarë i shka banë, zjarë i prish, gje, edhe kjo është argument që me logik në e dementu i blisit që i tonit se, jo, dhejo është mëj mirë se sa zjarë. Mirë po e që botë me ndjemat, të ndonë me a, me botë gjithë në në debate, këtë në bata që nuk kanë dituri, nuk kanë pjekuri dhe menquri, ata ma shumë të lomotisin, ata flasin, ata që kanë dituri dhe menquri, e ishte, se dituri e banë qekë njërë ju. Si kur se deti, këtë në po deti, cire pjesë e deti të është ma e qekë? Aja që është në skej, aja që është midis ma e fedhë. Aja që është ma e fedhë, është e qekë, e mushtë, në përqo është e deti të fdohë nga të vlojë. Gjithmonë apo njerëzit që kanë diturit cekët, ata gjithmonë bërtasin edhe ma shumë i ngrihet zoni. Hasan Basri ka thonë, iblisi nuk ka qenë me laçë qoftë edhe sa mbyll në sy. Kjo pi argumente më në mend, se ka njerë qarkullon një fjalë tek popullata jonë, se iblisi shejtani ka qenë me laçë. Jo, iblisi kur s'ka qenë me laçë. Ka argument, a? Allah ka përmend në Kur'an për iblisin, illa iblis e kene minel gjin, në surtul kek, kër ka përbenjë, dhe të Allah, kër ka më thonë krejt dhe me ora sejtë, për pos iblisi që nuk bënë sejtë, nga sejtë nga gjinën. Argument se iblisi s'ka qenë me laqës njërë. Ka qenë në grumbë dhe në me laqëve, të gjemoti me laqëve po, se ka qenë shumë i bishë. Ka po shumë i badet. Atë shumë ka po i badet, sa që thuët që i ta në iblisi, nuk ka vend qilë, vetëm se ka dhru Allah. Po, kru po i keqë? Kër u bo i ketë dhe zullum qarë, kër e thej urdhë në Allah, nga mendje malsia dhe mërën me, nuk ka smundje, me keqe, kronike, të kalumë, tashë, e që ka me dohë, me keqe se kibri, mendje madhë, smundje më rëzikshëm, për të cilën të kam për nga mirë Allah, nuk kam i në gjenet, a i njëri cili në shpirtin dhe zemën e ti, e ka një gritë zvogël kibër, mendje malsia. E njëni për sahabë dhe, su në ka morë vesh këtë adithin, për tja Resulullah. Një njërë që veqet me teshat e bukura, edhe me këpucet dhe nalët e bukura, a është me një malci? Ka një, Allah është i bukur dhe e donë të bukurën. Me një malci është me refuzu të vërtetën, me refuzu hakun, edhe mi nënshmu njerëzit, mi selektu, mi klasifiku. Që që kjo është me një malë? Ta se të kështë një argument, një të vërtetë, një të realtë, ha? Kë, zdo me qakokën, kjo është me një malcija. Toka cila sot banohet nga njerëzit, në atë kohë ka banu me gjinët. Ajo që ndodhë është se gjinët bashkin shkatrimin e tokë, vrashin dhe preshin njëri tjetrin dhe dërshin gjak dhe bashkin fesat. Para se nuk ruaj njeriu, gjinët kanë qenë të madhe në tokë. Ata kanë bërë fesat, kanë bërë trazira, kanë dërë gjak, kanë vra, kanë myt. Ibn Umeri dhe Ibn Abazi janë dy shokët e pejgamberit, ata kështu thojnë. Gjinët ekzistoishin 2000 vjet para Ademit alayhiselam. Ata kanë dërë shumë gjak. Atër Allah i dërgoj ushtar prej melaqeve të cilët i përzun drejt i shujve dhe në oqeane. Dere në ditët e sotme, i shujt që ndodhen në oqeane janë banesat e gjindve. Në shumë adithe përmene se iblisi e ka frondin e ti mbi ujë. Mënë menë, po, gjind jetoj më shumë në për detra, në për oqeane, në për ujë. Bile për nga meri, alesam një adit ka thonë se shejtoni, koka, generali këtyve, a? Domacini këtyve, që është iblisi, e ka frondin kurreti në mes të oqeanit. Gjdo dit i afron dhe i thot, ushtarve dhe arsenalit vetë, shaki po sot keq? Njoni thot, une e kam shtim dhe i pijal kual njonin. Kusha s'pas ke bo, thot iblisi? Ti, thot e kam shtim me angër mish, dere. Kusha s'pas ke bo? Ti, e kam shtim kamat, jo. Deri sa thot njonit, une e kam dojt një burë me një gruje. Transmetim, i kam dojt dy vlasni. Thot i blisi, e ati këtu. Edhe atë,
Tajin e kokës ja vendos ti dhe jep 100 të lartë. Që të thot, iblisit ma shumë e këzon kur ndonë vlasnia. Aja ma e të keqa vlaj për gjakin për nanës. Nuk foj, nuk bajnë bajran, nuk ja qenë derën, nuk ja pa bajran. E këna qëjtonin. Mos për nëse, e ki këna svetën tonë. Qëjtonin e ki po qëjtën. Kjo është argument se pastaj ushtria nga qëllë i premelacheve i pas kanë përzonë gjithë nga ruzu e toksor dhe shumë i ca pjesa dërmus janë në për ishuj. Ta shtatona me krimin njeri jutë. Ta shpofunë ma direkt për Ademin a.s. Thotë Allah i Kur'an, o ma khalaqtul gjinne, o insa illa li abudun. Nuk i kam kriju gjinne dhe njerëzit për asë gjithjetër, vetëm me adhuru Allah. Mënë men, Allah neve në pasak të jaratis kriju neve, edhe gjinne për asë gjithjetër. Ja vishë me hangë, e me pi, e mu martu, e mu shumu, e mu dëfru. Me njoftë Allah, të hidin Allah, një shmërin Allah, Allah është një, i fuqishëm, ka pushtet, i madhë, kërejt që në të dhejnë taj, qështu të me njoftë, për këta në ka kriju Allah. Jo më këtë tullë, pishë më ngërë me pi dhe me mblidhëro, jo me njoftë Allah, që që ka kriju qitë, tukën, universit, natën e bandi, ditën e bana, njerëzit shumonë, vdesin, nebë me hangër, nebë me pi, shëshirë, këto ftoftët, nëzëcijet, ku shi banë, kjo ku qi është, ku qi që ditëshëm, këtë të komponente, fenomente, që ta zgjojnë ty edhe, ta nga cmojnë ata, dërgjenit e në mrenqëm, që me thonë, o Zoti, o Allah ti edhe mi njerë, me bosisht dhe, për Allahun Gjeleshan. Në këta jet, Allahun fletë bi qëllimin dhe objektive në krijimit të njërë dhe gjendve, pa dyshim që Allahun nuk ka nevoj për adhurimin tonë. Aja është gjithë fuqishëm, aja është i panevojshëm për asgjë, aja i posedon emra të bukur dhe cilësi të lartë. Me qëllim që këta emra dhe këta cilësi të pasqyrohen, Allah i ka kriju gjinë dhe njerëzit. Allah nuk ka nevoj që na me bo ruku për ata, me bo sejgjde, me agjuru për ata, me dhënë zeqat, me bo haqë, me munanën, me lërgu për haramit, me punu Allah. Nuk ka nevoj Allah, po Allah i ka do emra. Allah i ka 100 emra pa një, që të më thonë 99. E ka emrin El-Kerim, Bujar, Fisnik. E ka emrin El-Rahim, i mëshirëshëm. E ka emrin El-Tawwab, Wafal, Gjunat, njerëzën. E këto emrat Allah, kur kish me manifestu të krejësët e vetë? Si kish me pasqyru? Allah është falës, Allah duhet me falë. E për me falë Allah, shka duhet me mëndohë? Po duhet me bëndë një krim, dhe një gjuna, dhe një gabim që Allah ta falë. Apo? Pa Allah me të regu që është bujar dhe fisnik, e mërë tjo është El-Kerim, El-Gjud, që e bulluk, kur ndullë kjo? Po kur s'ki ti, Allah t'jep një vlat, t'jep dy vlat, t'jep 5 vlat, t'jep 2 shtëpia, t'jep 4 shtëpia, t'jep 4 firma, bujarija, dojë mos të Allah e më të veta për mi manifestu, dojë mos ka reshme kryu njerëzë dhe gjinën. E kur kryun, ato bëhen për plasit, mes mirës dhe të keqës, mes hajri dhe shirit, edhe për këtë qëllim Allah o ka kryu edhe shejtoni. Se nuk o spontanisht kjo, sitë se dhe se që ka kryu Allah ka urci, ka filozofi, nuk o e thjesht. Pse ba Allah ka kryu shirin, pse ba Allah ka kryu gjakin, modern, pse ba Allah ka kryu përleshin, ka urci dhe filozofi. Historia e krijimit të njeriu të para Ademit, fillon që para krijimit të tij, në dialog mes Allahut dhe melaçeve. Para se me kriju Allahu Ademin, fillon një dialog mes Allahut dhe melaçeve. E Allahu e përmend, ka përmend në Kur'an, lexo në Kur'anin, është mirë me lexu. Lexo edhe kom përkthimin. Ha, sa më shumë që lexoni, bëhet më e dashur Kur'ani, bëhet më e qartë edhe pamja e Islamit. Thot Allah në Kur'an sutul Bekare, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati, inni ja'ilu fil ardi khalifa." Për kujtohë Muhammed, kujtohë njeri, kur Allah i tha me laqeve, o ju me laqet, unë e du me kryu një njeri me këmbës, i të se kam konë khalife, kam me mirë mbojt, me në gju jetën e kësej dunjohës. Qështu njëre dhe filloj Allah me dialog, se pas këtja jeti, a njeri ju është me këmbës dhe përgjegjës për mbarvajtjën e jetës në tokë. Allah ka thonë, hu anshakum min el ardhi was ta'marakum fiha. Allah ju ka kryu nga toka, dhe ju ka vurë të jetonin e të, ju me mbikëqyrë tokën, ju me qeveris, ju me menaxhu, ju me avon dikuj tjetër. Gjendët nuk ishin kapacitet të duhur për me përmbush këtë mision. Gjendë nuk mund me qeveris tokën. Thojnë djetartë musliman rrëdhë gjendëve. Më i menqurë prej tyre prej gjendëve, ka aftësi mendore se një fëmijë 10 vjetë nga njerëzit. Janë të dopë gjendët.
janë të lisht. Po njëri, njëri kur bëti lisht, s'ka iman, i tu të gjindhe. A, jam i smur për gjindhe. Edhe i dorzuat e kap stresi e angve. Se ti je i do. Kur ti me iman, e te kalon me gjind, me iblis, me ke. Andaj thonë djetarë, s'ka nafci, më i miri, kapaciteti, ku ka gjeni e gjimve, ati se ka kapacitet, se një fëmi jonë që i ka 10 vjetë. Andaj Allah nuk e ka thonë këtë drejten, që ato me qeveris tokën, kurse njëri ju, Zote ka kryu në formën më të mirë, me aftësit maksimale, për përmbushin e misionit bëto, ishte Allahu, aj që e dha formën njëri ju, dhe e ka fri shpirti. Kur të gjuan një planin e Zotit, me laqët të quditën dhe pytën, kur i tha Allahu me laçet, unë do me kriju tuk një njëri që ka me qeveris tukën, u abitët me laçet, dhe i thanë, kalu, e te që lufije me jufë si lufije, o esve ku dime, o nahnu në sebi e bihamdik, o nuk ka di sulek, me laçet të thanë, o Allah, apo kryon, tuk, dikan, që ka me bat trazira dhe pesa, ka me dirë gjatë, ndërsa na, po të mazurojna, na po të falmi tyje, na po të qëndrojnë, na o zotë, po bëjmë i badet për tyje. Kështu menojnë disa kur bandën i debet se e demanton. Me laqët nuk i drejtuan këtë pytje si shqinë kundërshtimin dhe krijimit të ademit. Më në men, me laqët kur të thamë Allahit, o zotë, a i tu kryu dhe një nësan, në shka, në khlukat, që ka me dirë gja, ka me bëtë trazira, a na po të adhërojnë, se ka kundërshtu Allah, se me laqët nuk bëjnë gjuna ndaj Allah. Më në men, po pse kam bëta? Sa të e pakabushëm, këtë pytje kam parashtruar thjesht për kureshtje, për me ditë pëse. Pytje që lindi ishtë, ku e ditën me laqët se njëri ju ka me bëtë qërëgullime, ka me dirë në gjakëto. Pika i dishën me laqët, minjëra që thënë Allah, apo kryon dhe një kryes, që ka me bëtë trazira, ka me dirë në gjakë, këtë e ka me bëtë duke bazuar bëj përvojën që kishën pasën me gjindë. Me laqët, parës ku kryon njërëzit, ka pasë punë, Allah shvëresh me gjindë. Edhe, 2000 vjetë nga përpara. Shka këj pyte se me laqët ishte diçka tjetër. Ato friksojshen se mos val, ka nënë diçka ma mund nga adhurimin dhe Allah. Dy qonë e brengosin me laqët. Njo, e dishtë se gjindë ka ndirë gjak shumë tukë. Ta shalloj për kryonë dhe një kryes, e petë ka me bo gjak tukë. Fesat, trazira. Edhe dyta, u tuqin se, ndoshta se kena adhurua Allah unë që shduhet. Se kena dhënë hakun i badetit Allah unë gjë në shamë. Që kjo i brejnë boske, se jo me këndështu Allahun, se me laqët nuk e këndështu në asinë Allahun. E Allahun ja përni me dije, kale, inti a'lemu ma la ta'lemu. Reni, reni, unë e di shka ju nuk dini. Allah e di shka kërion, e di, unë e di shka ju nuk dini fare. Ju e kine një të rinë si përfacore. Hasha lilla Allahun, Allah gjithë dhe sendin. Allahun din, para se marrë në këtu, Allah ka di shka me forë, e dini këta. Allah ju para se me menu di shka, Allah u edin, alim në bidhe të sudur, në gjurë në rabih i thuhet, para se ti me mendu, Allah e din. Allah u she, gjërët më timta, ka orë në hadith, se Allah u gjërëshan u she, bubreqin e zi, në terin e zi, hapat pëshpëritja dhe në gurën e zi, Allah u she. Ja Allah, se i fuqishëm, kështu të përceptu qëtë, me ditë se i fuqishëm Allah, edhe shton qka, Allah, e shtonë madhërimin dhe avurimin dhe Allahu gjeleshanë. Po, para një përgjigjit e këtil, me njëri tjetër me laqët thanë, parëse me këta me laqët të shenë, Allah le të kryoj që ka donë Allahu. Pas e qëfar të kryoj Allahu, s'mu më konë më i privilegjum dhe më i ditur se na. Kështu thashin me laqët, ama këtë thonjen e më shefshin dhejti. Nuk e thashin kështu, a, publikisht, të kemë me laqët dhejti, me zveti. Shka të kryu e Allah, shka të kryu e, në interzon, ne e na ma të privilegjum, edhe ma të dishëm. Me lëgët, me laqët, dhishin rese, nga të gjithë krejësat e që janë kryuar, qoftë qirë, qoftë malet, qoftë bimet, kafqët dhe gjinët, se këto janë kryu para njëriut, njëriut është kryu krejësa e fundit, malet për para njëriut, dhejo për para njëriut, drita për para njëriut, seni i likë për para njëriut, njëriut është në funa, po, edhe me laqët dhe ma ditë është e mali, se dhejo, se në drita, kështu me nëshin. Edhe na e madhrojnë Allahun, e falendrojnë Allahun, e lartësojnë Allahun, i binë në Allahun, duke për këta me laqët me nduan se krejese e radhës, si do që të jetë, ka njëri nuk mund të jetë me ndërur dhe me nditur saj. E kur Allah i krejoj Adim në Islam, e krejoj nga dhejo tukës, në një ditë trasmeton ima Mahmeti thot, se Allah, se për nga Ameri ka thonë, Allah, kur e ka kryu Ademin, e ka kryu e ka mon nga toka, nga si përfaqa e tokës,
Nisur me kjo bita demit e kanë marrë ngjyrën e tokës. Pse na kena ngjyrën, dikush për neva shi zi, dikush i barë, dikush i koq, dikush i verë. Thot, pre tyre Allahu ka marrë nga toka si përfaqa, kishte marrë nga e bardha, nga e zeza, nga e kuqa dhe përzira, ashtu si që kishte zemër but, të dashur, të lik, të vështirë dhe të përzirë. Sikur se ka dhe, që është dhe, dhe dhe është i but, ka njerëzit e but. Nëse që njëri but, është i kryun për që ti dhe e but. Nëse që njëri që është i mrojt, a? Manë menë së është kryun nga dhe që është i mrojt. Qështu Allah ka kryua dipit nga grusht i dhe dhe ka përzi. Si pas aditit, larmija në gjyrave të njerëze e ka originën tek larmija në gjyrave të tokës, nga cila kryu njëri parë. Kjo vle dhe për natyrën dhe karakterin e se cilë për tyre. Jeshtë gjyres, vle për karakterin. Dikush i but, dikush i të reqes, dikush i ram, arogan, vërë për dhejo, e kipo disa dhe, kur qkelesh në tokë, kur bjen shiju, hiq, e kipo në gjitët në këpuz dhe në kam, nuk dorë, janë disa njerë që shuhet, i req, në gjitëm, zdo në dorë, pre që ati dhejo të është, disa janë dëpun, të kanëshëm, të lezeqëm, se është kryu për ati dhejo që është i but dhe i kanëshëm dhe i lejnë. Apo? Dhejo që ka morë për krijimin Ademit dhe Selam, u lak me ujë dhe u bë balë vloqë. Pra fillimisht ishte një grush dhejo, i cili u lak me ujë dhe u bë balë dhe vloqë. E më pastaj, Allahu folë me këtë fakt, ka përmenë shumë Kur'an. Ha? Kur Allahu u tha melaqeve, unë ka me kryu njëriu nga dhejo, nga balëta, nga vloqë, ka jetë të shumë të në Kur'an që e konfirmon si njëriu është kryuar nga balëta, apo dhejo. Kur bartë u bëjë përshtachem, Allah u mori dhe ja dha formën me dy durët e ti, fisnik. Allah e kryu me durët e veta njëri. Kjo ku përmenë Kur'an shumë, që me durët e veta. Kur Allah ka thanë, ja Iblis, o Iblis, qka të pengoj ty i mos mira, sejsh dhe Ademit, kur unë e kanë kryu me durët e mija. Argument, Allah u e ka kryu Ademin babën ton me durët e veta. Ai nuk e obligoj me loqet që me dhonë formën e njëriju të parë. Për këta, për këta ka ba vetë. Si ka thënë me loqët ti, të thallaj, unë e ka marë përcipa, për njëri unë. Me durët e ti, shtatorin e ka po prej loqët, e lanë në formë për një periudhe kohore, dini së u ka tha, njëri unë e ka kryu Allah o Ademin si status. Këni këto përmendorat, qashtu prej loqët. E ka lanë një kohë dhe së është tha. Po, pas si status i ka marë gjyrën e balë të zes, apo si në gjyrën e vorë bës. Edhe Allah i këte ka përmin Kur'an, zisë herë.